15 urdhër arreste janë firmosur nga gjykata e posaçme me kërkesë të spak teksa janë ekzekutuar shumica prej tyre, mes të cilëve ka përfunduar në pranga shoferi Ardi Veliut, Sokoli Drizaj dhe bashkëshortja e tij, ndërsa në arrest shtëpie janë lënë dy vajzat e çiftit. Antarët e familjes së Drizaj në bashkëpunim me persona të tjerë trafikonin nga Franca në Shqipëri sende të vjedhura me vlera të mëdha, që më pas shiteshin në vendin tonë. Mes personave të arrestuar janë edhe efektiv policie të portit të Durrësit dhe pikës kufitare të Hanit të Hotit, për të cilët ka dyshime se lejonin aktivitetin e grupit kriminal. I Drizaj ka punuar me status në strukturat e policisë së shtetit, kur kjo kupol drejtohej nga Ardi Veliu në pozicionin e shoferit të tij. Burime pranë prokurorisë konfirmojnë se procedimi penal është regjistruar në vitin 2020. Kokur i Drizaj i shërbente Veliut. Nuk përjashtohet mundësia që në këto rrethana ai të ketë përdorur edhe funksionin për të krijuar lehtësira në futjen e mallrave me vlerë, me qëllim shitjen e tyre në Shqipëri. Më shumë se një vit më parë i Drizaj u lakua si i përfshirë në aktivitet kriminal dhe në atë kohë u ushtrua kontroll banese. Në rrethanat e këtij skandali pas largimit të Ardi Veliut nga drejtimi i policisë së shtetit, një herësh vendosi edhe largimin e personit të besuar të tij nga shërbimet pranë kësaj kupole. Autoritetet franceze kishin dyshime të forta për veprimtarinë e grupit kriminal, teksa nisën letër porosi ndaj autoriteteve shqiptare. Procedimi u regjistrua për 6 vepra penale, mes të cilave pastrim parash, ushtrim pa licencë veprimtarisë bankare, kontraband me mallra të tjerë, të gjitha në formën e grupit të strukturuar kriminal. Mësohet se dy vajzat e Sokoli Drizaj që janë lënë në arrest shtëpie ishin studente në Francë, teksa ka dyshime të kenë patur rol në aktivitetin kriminal për të fshehur gjurmët. Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar e mbështetur nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe oficerët e forcave operacionale në policinë e shtetit nisën ekzekutimin e urdhrave të arrestit të martën drejt të mërkurën në mëngjes, duke mbajtur në kushte konfidencialiteti të gjithë operacionin.